Pas votimit në kuvendin e Kosovës të 5 emrat e gjyqtarve të gjykatës kushtetuese, presidenti Thaçi ende nuk i ka dekretuar. Gjykata që siguron qëndrueshmërinë e institucioneve të vendit në pajtim me kushtetutën është në pritje të dritës së gjelbër nga presidenti për të pranuar emrat të rinj që do të shërbejnë si gjyqtar. Pa gjyqtarët, gjykata kushtetuese ka ngecur në punët e saj. Në mesin e shumë çështjeve që pritet të shqyrtohen, do tjetë edhe ajo e Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Deri tash na shton se drafti i Asociacionit Komuna me Shumicë Serbe, pari do të vinë në institucionet e Kosovës, do dërgohen gjykata kushtetuese tjera tjera, po mos të harrojmë se gjykata kushtetuese është jo funksionale, edhe presidenti tha që nuk po i dekreton gjyqtarët e gjykatës kushtetuese dhe kjo lë shumë për të dyshu sepse nuk bëhet një gjë e tillë. Presidenti Thaçi tha se dekretimi i gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese është çështje ditësh. Tani me janë përmbyllur të gjitha procedurat për emrimin apo dekretimin e gjyqtarëve të zgjedhur nga Kuvendi i Republikës së Kosovës për gjykatën kushtetuese dhe zyrtarizimi i tyre do të ndodhë mund ndodhë nesër, po do të ndodhë gjatë kësaj jave, janë në përmbyllje apo fazën finale procedurat e nevojshme, pasi që për presidencën do jetë me lehtë, pasi që vendimin që ka marrë Kuvendi i Republikës së Kosovës, prandaj unë vetëm procedoj tutje. Pesë gjyqtarët e gjykatës kushtetuese që presin dekretimin janë Remzie Istrefi Peci, Safet Hoxha, Nexhmi Recepi, Radomir Laban nga komuniteti serb dhe Bajram Latifi nga komuniteti boshnjak. Ende të gjithë emrat nuk më kanë ardhur në zyrën time për të nënshkruar, në moment që do të kalojmë procedurat për mes edhe zyres ligjore dhe mekanizma tjerë për katës, por dhe tani nga bisedat për opinionet e tyre dhe për njerëzit e gjykatës kushtetuese do të marrë vendimin përfundimtar. Por nuk kam parashikime ndaj këtij apo atij. Gjyqtarët e gjykatës kushtetuese dekretohen nga presidenti pas votimit në Kuvendin e Kosovës. Ata kanë një mandat 9-vjeçar pa mundësi vazhdimi. Kujtojmë se gjykata kushtetuese përbëhet nga 9 gjyqtarë, të cilët duhet të jenë, siç thuhet, jurist të shquar dhe personalitete me moralin më të lartë, jo më pak se 10 vjet përvojë profesionale përkatëse.